Edhe stilistët shqiptar kudo ndodhen në trojet shqiptare e kanë një muzë frymëzuese për të krijuar gjëra të bukura, origjinale dhe për të ecur përpara. Çmimin Muza Competition, një nisme unioni të bashkive dhe komunave shqiptare në rajon, që erdhi në Tiranë si pjesë e Tiranës kryeqyteti evropian i të rinjve 2022. Garë që në tre fazat e saj, përfshiu 350 aplikant nga moshat 18 deri 35 vjeç, prej qyteteve shqiptare të rajonit të Ballkanit Perëndimor, të cilat sollën idetë tyre të modelimit, që u vlerësuan nga një jury me 7 profesionistë në fushën e artit, fotografisë, dizajnit, modës dhe etnografisë. Fotografi Fadil Berisha, etnologja Afrodita Onuzi, modelja Emina Cunmulaj, stilistja Enadat Nikola, stilisti Valdrin Sahiti, aktoria Adriana Matoshi dhe piktori Helidona Liti. Nga 350 aplikant gjithsej, në fazën e dytë u përzgjodhën 35 dhe mbrëm në një sfilat zhvilluar në sheshin Skënderbej, shpërfaqën punimet e tyre 10 finalistët me 10 veshje nga koleksioni tyre fitues. 7 prej tyre përfituan bursa studimi në fushën e fashion dhe dizajnit, ndërsa vendin e tretë e fitoi Kiara Musabelliu me koleksionin Në Gur dhe Etnik Shala me koleksionin Etnikografi me nga 2500 euro se cili. Ndërsa vendi i dytë u fitua nga Kaon Durishi, koleksioni Has, e cila fitoi 10.000 euro për këtë çmim. Ndërsa vendi i parë u kurorzua si rallëher me shumën jo të vogël të 20.000 eurove. Dhe ju dha Alisa Dudajt për koleksionin Kalidus. U kënaqa që pash disa lloje pundoresh të grave shqiptare të qyteteve, të gjitha në koleksionin e Alisës. E vendosa në kohën time që kjo do t'jetë fituesja. Për këto arsye, pra, ishin disa pundore, lloje pundoresh, qëndisje, azhure, punime me gre, punime me gjilpër, ato kordonet, të gjitha, si kur ta kishe porosit, Alisën t'i sillte këto. Nisa duke parë gjërat që unë kisha më afër vetes time, pra gjërat që unë i njihja më mirë. Si fillim ishin gjërat që më kishe mësuar gjyshe, pra të qëntis, të bëj me grep, të bëj me shtiza, dhe nisa që aty, dhe më thënë duke parë gjërat që bën të ajo më përpara. Unë jam më impresionuar nga organizimi dhe nga përkushtimi të rinjve, po sidomos atyre që janë pjesëmarrës, jo fitues. Respekti që tregoi të paktën 7% e konkurruesve ishte shumë për t'u admiruar dhe kjo i bën shumë optimiste gjën, sepse kje parasysh që ne shqiptarët dim të zihemi jashtëzakonisht bukur. Por në këtë rast nuk ishte gjëja. Kam 2 muaj, 3 muaj që po punoj me shumë dashuri për këtë projekt dhe vetëm prova, sfidat që kanë kaluar, dje ato na nderuan të gjithëve.